Për shëndetje të dashur dëgjues, ja ku së bashku me mua dhe doktorin në emisionin Bashkëbisedim me mjekun dhe shpresoj që edhe ditën e sotme inshallah me doktorin të japim këshilla sa më të vlefshme për të gjithë dëgjuesit tonë. Do të flasim për një temë mjaft interesante, temë të cilën nuk e kemi prekur më përpara dhe besoj se kjo temë trajtohet shpesh si problem nga dëgjuesit tonë dhe shpresoj për këtë arsye që të jemi sa më afër të gjithë dëgjuesve që po na ndjekin dhe të japim këshilla sa më dobishme qoftë për ata të cilët i ka prekur, qoftë për ta parandaluar, pse jo, të jemi të kujdesshëm përpara se të na prek si problem. Unë fillimisht falenderoj doktorin, të cilin e kam në studio. Faleminderit doktor për këshillat që jep dhe faleminderit që të kemi në studio me të gjitha dobit që jep për të gjithë dëgjuesit. Edhe unë ju falenderoj dhe juve dhe ata që na dëgjojnë. Në përpjekjen tonë për të qenë sa më shumë ndihmës. Absolutisht. Mirë doktor, sot do të flasim pikërisht për gurët në veshka. Gurët në veshka, problem i cili, le të themi që i prek shpesh individet, atakohet shpesh ky si problem nga eksperjenca juaj si doktor, qoftë kohët e fundit, qoftë dhe më përpara, pra para një viti. Tashi, problemi gurëve në veshka, përbërnë dhe kjo një sëmundje, e cila takohet shpesh. Logaritet që një në 10 persona ta kaloj si problem, të vuaj për saj. Takohet në gjitha moshat, po më shumë në moshat 30-40 vjeç, dhe me shprehur tek burrat. Por, për para se të flasim se si formohen gurët, cilët janë shkaqet, që faktorë predispozojnë, është mirë të kemi dhe disa njohuri të pakta për se ç'është sistemi urinar. Sistemi urinar. Duke qenë se lidhet pra me sistemin urinar. Sistemi urinar është sistemi urinar që vuan nga ky problem. Sistemi urinar përbëhet nga veshkat, nga dy ureterët dhe nga fshikza e urinës dhe nga uretra. Ky është sistemi urinar dhe gurët ndodhen të vendosur pikërisht në këtë sistem. Veshkat janë dy organet, është një organ çift, dy si fasule në madhësinë e grushtit të vendosur në dy anët e shtyllës kurrizore në bel. Okej. Okay. Veshkat përbëhen nga dy pjesë, nga pjesa e parenkimës që i themi neve dhe pjesa ku grumbullohet urina pelvisi i veshkës. Pra parenkima dhe pelvisi ose trupi dhe zona ku del urina e formuar. Këto dyja vazhdojnë pasaj me dy ureterët, të cilët derdhin në fshikzën e urinës urinën e formuar nga veshkat. Okay. Dhe prandaj nëpërmjet uretrës eliminohet urina jashtë. Normalisht njeriu eliminon deri në 3 litra urinë në 24 orë. Dhe nga kjo del dhe funksioni i sistemit urinar, që funksioni para është pikërisht formimi dhe eliminimi urinës. Me anë të formimi dhe eliminimi të urinës, bën dhe funksionet e tjera, që janë ruajtja e pH-shit të trupit, nëpërmjet largimit të acideve të ndryshëm që formohen në urinë, po kështu bëhet eliminimi i kriprave minerale. Për shembull marrim natriumin që është kryesor. Një ushqim i tepruar me natrium, çon në hipernatremi, rritet natriumit. Veshka tani përmes vegetarisë hormonale realizon që natriumin e tepërt kur funksioni i veshkës është normal, ta eliminoj. Pra në këtë mënyrë ruhet dhe ekuilibri i kriprave minerale në trupin e njeriu. Po kështu dhe eliminimi i ujit. Pra, kur kemi marje të tepruar të ujit, në përmjet shtimit të diurezës, me vërmëti hormonale, shtohet dhe urina. Shtohet dhe largimi ujit. Dhe bashkë me ujin dhe produkteve toksike për trupin e njeriut. Pra ndaj që jetë filtrimi i toksinave, i pjesëve të tjera nga në përmjet tyre dhe të kriprave minerale. Tani, gurët janë pikërisht precipitate të elementve të ndryshme që janë prodhuar në urinë. Se rezultati i ndryshimit të reakcioneve, të reakcionit të vetë urinës, pH-shit, të sasisë së urinës, sepse një urinë e pakët, urinimi pakët, tek personat që kanë ndjeshitur shumë, çon formimin e gurëve. Te personat që kanë temperaturë më djersë, çon formimin e gurëve. Pra ndryçon me ndryshimin e sasisë së urinës dhe të përmbajtjes së këtyre elementëve, kur çrregullohet kjo, atëherë ndodhet precipitimi dhe formohen gurët. Ky është formimi i gurëve. Tani gurët thamë formohen në dy pjesët e veshkës, mund të shtrihen në gjithë ureterin, në fshikzën e urinës. Në fshikzën e urinës gurët i kanë madhësi shumë më të madhe se sa në veshka dhe në. Tani këtu ka dy vlera që duhen ditur. E para,
që ju dhe të faktorët. Një nga faktorët për shumë është predispozicioni genetik. Ka disa persona të cilët formojnë gur dhe kanë të trashëguar. Njofja e këtyre faktorve është që të jenë më të kujdesshëm. Atëherë këto persona duhet marrin masa para ndaluesit. Këta persona dashi është mirë që të bëjnë ekzaminin e rregullt, sepse që sot bëhet shumë lehtë me një ekografi. E përgatitur bën një eko dhe përcakton kristale, pastaj bëhet analiza e urinës për të gjetur se çfarë forme, çfarë kriprash ka. Dhe merren masa pastaj në rregullimin e të dietës, sepse një nga shkaqet e formimit të gurve është dhe mënyra e ushqyerjes. Tek persona të cilët ushqehen me shumë mish, ka rrezik të formojnë gurët prej acidit urik, urateve. Atëre, një person i cili e përdor mishin shumë që të shpëtoj nga formimi gurve, jo vetëm që duhet të zësoj lëngjet, por të ndryshoj dhe reakcionin e acid të urinës dhe përdorimi limonit me mjaltin, për shumë në mëngjes, përdorimi ujtë ngrot me limon dhe me mjalt, jo vetëm që ndryshon pH-in, ndikon në rënjën e pesh, në shkrinjën e dhjamrave, në të ndikon mbron dhe veshkat nga formimi i gurve. Cilat janë shenjat që e bëjnë të dallueshme? Shenja e parë është dhimbja. Dhe sidomos, kur ka kristale me shumicë në veshka, ose kur këta gurët e vegjel, lëvizin në ureter. Kjo varet nga mosha, doktor? Tha, mosha që prek më shpesh është mosha 30-20 vjeç, por mund të kapë gjitha moshat, edhe në fëmijë, edhe në mosha më të vogël. Çfarë lloj dhimbjesh janë, doktor? Dhimbja tani është dy llojesh. Një dhimbje që quhet e vazhdueshme, dhimbje beli, me prapje dhe në bark, e shoqëruar ndonjëherë me fenomene dizurike i themi neve, urinim të shpesh dhe me djegje. Se normalisht një njeri i moshës, i kësaj moshe që tham, urinon vërtet disa herë në ditë. Mirë është gjatë natës të mos ketë urinim, po mund të ketë dhe njëherë urinim. Por është urinim i bollshëm, i cili realizon një zbrazje të plotë të fshikës urinare. Për të mos pasur më jo me urinim të shpesh dhe me djegje. E dyta dhe e pa shoqëruar me dhimbje, ky quhet urinim i normal. Po kur një dhimbje rënduese në bel, e shoqëruar edhe me këto fenomen të djegjes së urinës dhe këto, të bën të orientohesh se diçka ka. Ka diçka një problem. Pra këto janë dhe shenjat. Ndërsa, ajo që është tipike tek kalkuloza renale që i themin edhe, ose kur gurët janë veshkë dhe lëvizin, është kolika renale, që është një dhimbje shumë e fortë, që zakonisht fillon më njëherë, mbas një lëvizje, mbas një ngritje peshe, mbas marrjes së tepërt lëngjeve, mbas përdorimit të ndonjë diuretiku. Shtohet diureza, lëviz guri dhe jep këto dhimbje kaq të forta. Dhimbje shumë e fortë, i semuri nuk gjen pozicion të rehatshëm ku të ri, mund themi që përpolitet. Shoqërohet dhe me dhjella, dhe janë dhimbje aq të forta sa i kanë krahasuar me dhimbje më të fortë se plaga nga armë zjarrit. Kur plagosesh me pum, ka dhimbje më të fortë. Dhe patjetër kërkon një mjekim në rastin konkret, në mënyrë që të lirohet ureteri dhe të përdoren veçqetësuesit që e qetësojnë dhimbjen. Doktor, si mund ta trajtojmë këtë problem? E para dhe pra si një të dallojmë një herë që kemi gur dhe si e kemi. Kjo është e para. Sot bëhet është bërë shumë e zgjithshme. Nëse më përpara për dalluar gjendjen e veshkës, duhet të bëjë grafi. Grafia me lëndë me kontrast, që thoshim, ose edhe grafia thjesht, po duhet patjetër me një me lëndë me kontrast. Dhe më vonë pasaj shoqëroi edhe me një piolografi, bëj injeksion këtu në enën e gjakut, që kur vinte në veshka dhe të filmohej për të parë më sakt se kishte patologjia e gurit. Sot mjafton një ekografi e thjesht. Me atras kontrolohet dhe barku dhe veshkat dhe o përsakton dy gjendje, gjendjen e gurve dhe gjendjen e rërës. Kjo ka shumë rëndësi përsaktimi i këtyre kristaleve. Sepse këto mund të bëhen shkak e formimit të gurve pasaj në madhësi, sepse nëse këta gurë kapen 9-2 cm, mund t'jenë dhe të eliminushëm, po i nështrojnë më letë goditjes që gurit të zbërthejet. Po. Nërsa mbi dy, do tjetë më e vështirë. Lidhë nevojë për të tjera ndryrje, përsa duhet ndryrje kirurgikale për të eliminuar. Në këtë ka vlerë vënja e diagnozës së kësaj, të kësaj patologjie. Me përcaktimin tani të këtyre shenjave, merren dhe masat parandaluese dhe kuruse. Cilat janë masat parandaluese? Në masat parandaluese tani, ka rëndësi të madhe, bile janë përcaktuar disa masat të prera. Një, thot, këshilla e parë, mos neglizho djersitjen.
Për shumë njerëzit djersisin gjatë natës, djersisin kur janë në ambjente të ngrota, djers, ose tek ata që praktikojnë saunat. Po, kjo është e... Që futen ambjente, aty saunat që është një djersitje. Me antë djersitje zvërtet largohen toksinat nga trupi, përmirësojnë qarkullimi gjakut. Por një dhe një kohë ka ndodhë dhe dehidrimi, pra ka ikur një sasije madhe lëngjesh në përmjet lëkurës. Në këtë urin të koncentruar, mund të tham krijojnë precipitimet, pra për gjitha dhe formojnë gurë. Prandaj, për para se të meren këto masa, për shumë përdorimi saunës, duhet marrë dhe masa për të përdorur lëngje. Sa më shumë lëngje, ose trupi pra duhet hidratuar. Po të gurët në veshka, doktor, nuk ndikon, sigurisht? Nuk ndikon kafja të gurët në veshka. Kafja ndikon në rase e pi vonë në basë orës 7, për shumë, le pa gjumë. Po, sigurisht. Rase e pi gjatë ditës, sa me fort kafja, aq më shumë urinim. Sa më shumë urinim, aq më dehidrim. Sa më shumë dehidrim, do më thënë humbje ujë, indirekt pra mund të ndikoj të formimi gurëve. Po, indirekt. Në rase kafe në merë, 1-2 kafe në ditë, jo vetëm që nuk ka ndikim për keq, po për kundra zi bën mirë. Po, në humbje në vedijes, doktor? Në humbje në vedijes, kafja? Ndikon? Do shta pasi kur pijet para ushimit? Jo, ka një grup njërzisht të cilët kanë allergjina i kafes. Ose ku dion? Po, ka disa që nuk reagojnë mirë me kafen. Kanë rapjet shpejt të zemrës, kanë skuqe në fytyrë, mund të rritet dhe tensioni, po jo të humbasin vedijen. A, mund të ndikojnë e këtë kafjet e pruar të rrisë tensionin arterial. Po, ok. Mund të rrisë tensionin dhe në personat moshuar, një rritet tensionin mbi norm, mund të qojë dhe në një ndërlikim pëse, sepse një krizi hipertensive mund të qojë në hemoragjit cerebrale, mund të qojë në cirkullimet e zemrës. Po, si duhet çdo gjë me kufi. Me karar, doktor. Po, të prua, aty e humbasin. Mirë, doktor, të rikthehemi te gurët në veshka, kemi dhënë disa masa parandaluese, po përsa i përket... Gurët në veshka janë disa llojesh, janë fosfatik, oksalate, urate dhe të rallat që janë gurët kalcik. Më të rrezikshëm janë gurët me oksalate, se cilët kombinohen me kalciumin. Dhe në urin, kombinimi tyre me kalciumin që eliminohet në urin, formojnë gurët. Por jo se kalciumi është armik, kalciumi rekomandohet të merret. Dhe me ushqime që e përmbajnë, në mënyrë që këto komplekse të formohen në stomak, mos thithen i gjak dhe të ekskretohen si të veçantë në urin, sepse aty formojnë gurë precipitate. Prandaj, me qenë se gurët oksalate që përbëjnë dhe masën kryesore të gurëve, janë në formë kokrizash, shumë të fortë që nuk zbërthehen kollaj dhe japin shumë dhimbje kur ndodh kolika nga gurët oksalate. Prandaj, te personat të cilët kanë shqetësime në urinë dhe bëjnë një analizë dhe del oksalate me shumicë në urinë. Këta persona duhet të kenë kujdes tani në marrjen e masave parandaluese, sepse duhet që ushqimet siç janë ushqimet bimore, që kanë shumë oksalate, duhet kombinohen dhe me ushqimet që kanë kalcium. Për shembull, verdha e vezës, spinaqi, çanë këto, duhet kombinohen dhe me limonin. Lëngu i limonit, që tham, me ujë të ngrohtë në mëngjes dhe me mjaltin, ndryshon pH-in e trupit nga acid në lehtësisht alkalin dhe pengon formimin e këtyre gurëve të oksalateve. Po kështu janë gurët urik, uratet. Këto formohen nga marrja me shumicë e mishit. E mishit dhe produkteve të qumshtit. Te këta rekomandohet shoqërimi gjithmonë me lëngje me shumicë, ka njerëz të cilët shoqërojnë, janë mish ngrënës quhen, në të gjithë kohë e shoqërojnë dhe me pije alkolike. Vetë akoma dhe më dëmshme. Alkoli, rakia, e rrit urinimin. Mishrat gjatë digës së tyre prodhojnë shumë aminoacid ose purina që quhen. Purinat në kushtet e dehidrimit formojnë gurët. Prandaj duhet që për eliminimin e këtyre gurëve, mbasi bëhet se del në analizën e urinës thjesht del urate me shumicë ose oksalate kristale. Në këto merren masat parandaluese tani, edhe kufizimi në dietë e mishrave, ndalimi i alkoolit dhe përdorimi me shumicë lëngjeve të kombinuara me limonin e shtrydhur ose dhe me uthullën e mollës që pihet në drek, thamë. Edhe këtu me këtë rase, zakonisht, këta që janë mishgrënës janë dhe obez, mbi peshë. Këta, duke përdoru në mëngjes, limonin me ujnë e ngrot, dhe në drek, në drek
para ushqimit, në darkë para fjetjes, para shkuarjes së shtrat, dy lugu thullmolle në një gotë me ujë. Dhe kjo i jep ndryshime si në peshën e tyre, ndihmoj që tretjen gjatë natës të dhjamrave të tepërta që kanë, po kështu edhe në pengimin e formimeve të në pengimin e formimeve të gurëve. Kjo është si masa parandaluese për formimin. Pra që tham, mos neglizhohet djersa, që nënkupton persona të cilët punojnë ose jetojnë në ambiente të nxehta. Persona që i praktikojnë saunat, persona të cilët janë me temperaturë. Tani jemi edhe në gjendjen e virozave të përsëritura gripale. Viroza nga që një nga shenjat kanë temperaturën. Temperatura vet deri në 39 mendohet që për një periudhë të shkurtër traditore i bën mirë trupit sepse djeg të gjitha mikrobet dhe viruset në trupin e njeriut, viruset e dobta të ngelura, i djeg kjo temperaturë, po kështu dhe qelizat kanceroze. Por nga ana tjetër shkakton me atë djersitjes humbjen e lëngjeve. Prandaj një temperaturë e lartë nga djersa dhe nga ambienti ka shumë të njerëz që djersisin natën. Humbeshin shumë lëngje me frymarrje dhe me djersë dhe me urinim. Këta patjetër duhet të marrin sasinë e domosdoshme të lëngjeve, sidomos të ujit 2 deri në 3 litra në ditë. Të kombinuara, siç thamë ne. Kjo është nga masat parandaluese të kësaj. E dyta, frenimi i alkoolit. Se dhe alkooli në atë mekanizmin që thamë. Kryerja e rregullt e ekzaminimeve, sidomos për personat të cilët kanë nxjerr gurë të përsëritur. Doktor, po a ndodh që pasi persona të cilët janë me gurë në veshka kanë marr disa masa për t'u shëruar dhe le të themi që në një farë apo në një tjetër pas një grafie tjetër janë shëruar të rikthehet sërish kë gurë në veshka? Po. Prandaj ne duhet jemi të kujdesshëm. Ka shumë raste që personat që eliminojnë gurë eliminojnë në masere. Sepse ata vërtet e kanë nxjerr një gurë, por s'kan ndryshuar kushtet në cilat formohet guri. Janë prapë pra, të pakujdesshëm. Duhet të jenë të kujdesshëm. Dhe ka shumë njerëz që kanë dhe i tremben, thonë ky ujë është gëlqeror, ka kalcium apo jo. Nuk është ky shkaku i parë. Shkaku i parë është përdorimi i ushqimeve që përmbajnë shumë kripa oksalatës. Po. Por të cilët nuk shoqërohen me përdorimin edhe të ushqimeve që kanë kalcium. Dhe kur këto eliminohen, të ndarë nga njëri tjetri, atëre mund të formohen grupe të përbashkëta oksalate kalcium, këta gurët më të rrezikshëm më të vështirë. Të cilat e detyrojnë të personin të operojë. Po, pikërisht personat të cilët e kanë përsëritur gurin, kanë shansin për ta përsëritur prapë. Prandaj këta duhet jenë të kujdesshëm për përdorimin e lëngjeve dhe këtyre masave që thamë. Dhe në ato raste kur gurët kanë kaluar mbi 2 cm dhe përbëjnë rrezik për ndërlikime, siç është një nga ndërlikimet më të shpeshta, si është infeksioni. Infeksioni është dhe faktor favorizues për gurët, por gjithëkohë është dhe shoqërues i gurëve. Infeksioni pastaj i bashkuar me bllokimin e urinës mund të çojë deri në hidronefrozë i themin ne. Veshka kthehet në një qese uji, sepse shkatrohet nga presioni, nga mos eliminimi, dhe ka shumë raste që njerëzit një gur i cili ka zbritur në derdhjen e ureterit, nuk jep dhimbje dhe shqetësime, gradualisht zhvillohet dhe në një moment saktuar në një eko del që veshka e tij është e zmadhuar dhe është detyruar të operohet. Kjo quhet hidronefrozë që mund të shkojë pasaj në një infeksion dhe deri në insuficiencë të veshkave. Duhet të hiqet pra. Mund të shkojë deri në heqjen e veshkës. Prandaj njeriu duhet të jetë i kujdesshëm në ekzaminimet e analizat që duhet të bëj, plus ato që tham në masat parandaluese. Sa askujt nuk e kushton që të vërë në basen e përdorim çajin e hithrës. Po, sigurisht. Çajin e boronicës. Ne i kemi të gjitha bimët. Sepse ne i kemi këto. Këto bëjnë dhe në mënyrë pa analiza, bëjnë, njeri u t'i rekomandojnë deri në 4 çajra në ditë. Dhe është mirë që para dite, një çaj hithre, një çaj jeshil, çaj jeshil rrit diurezën, çaj hithrës pengon formimin e gurve, i mbron veshkat. Po. Këto dyja bashkë këto mund të mbrojnë në... Pra, të dashur dëgjues, jo vetëm kafe, po edhe çaj ndonjëherë. Dhe çajrat janë... Sepse janë të rëndësishme. Mjekësia e lindjes rekomandon shumë çajet, bile ata, si që kemi ne në mikpritje kafen, ata të presin me çaj. Absolutisht. Sidomos turqit, doktor, e kanë shumë të... E kanë shumë jo vetëm kaq, po edhe në këto, për shumë në Shkup, kur kemi vajtur, në pjesën e shqiptarëve të Maqedonisë, ata mund të të mbajnë gjithë natën me çaj në servirje. Është e vërtetë. Kjo ka shumë mirë. Sa shinë, rasti nuk merren masa që këto gurt parandalohen ose të eliminohen në këto madhësi, sidomos kur janë në pjesën zbritëse,
Atëre këto mund të çojnë ndërlikime dhe për të parandaluar ndërlikime do merren masa të tjera më të forta që janë ndërhyrja kirurgjikale. E cila mund të bëhet një nga format është futesh me nëpërmjet ureterit. Dhe nxirret guri. Po kjo është metodë invazive që është e dhimbshme, është e kushtueshme, është traumatike. Pra për të mos përfunduar tek prerja. Për të mos vajtë këtu do të marr masat e para. Një metodë tjetër është litotripsia i themeve, shkrirja e gurit me rrezatim. Edhe kjo është goxha kjo në jo në gjithë rastet njerëz të suksesshëm, në 50% rasteve suksesshme është. E dyta gjatë zbërthimit dëmtohet dhe veshka, dëmtohet dhe ureteri, dhe ka raste që këta bëjnë hemoragji, sa lind nevoja për të bërë transfuzion gjaku. Por është një masë domosdoshme për të rujt veshkën. Po. Për të rujt nga infeksione që thamë. Mas tjetër është pasaj dhe direkt hapja dhe nxjerrja e gurit. Po, prerja me bisturim. Po, heqja e gurit nga veshka. Kjo e ruan veshkën, mbron, por dhe kjo është metodë kirurgjikale e cila kërkon ato që thamë shumë. Prandaj të dashur dëgjues, mesazhi që do t'japim ditën e sot me së bashku me doktorin është që të bëni ekzaminime të ndryshme, të bëni vizita tek mjeku në momentin e parë që ju do të ndjeni se keni një shqetësim. Doktori i tha disa nga shenjat, pra disa nga dhimbjet, ndjen dhimbje, urinon shumë shpejt, kjo shoqërohet dhe me djegje. Prandaj të dashur dëgjues, mos e neglizhoni shëndetin tuaj. Kemi thënë me doktorin një shprehje: lumturia e jetës është shëndeti i mirë, apo jo doktor? Kështu që sa më të kujdes shëm me shëndetin tuaj, mos i neglizhoni dhe anashkaloni të gjëra. Ata që i pëlqejnë shumë ëmbëlsirat, kujdes me sheqerin. Sheqeri është gjithmonë i dëmshëm, jo vetëm për me lugë anë sheqerin, ose duan gjithmonë një ëmbëlsirë të fortë më pasaj. Sheqeri krijon kushtet për aciditet dhe aciditeti krijon kushtet për gurë. Prandaj duhet çdo gjë me kujdes. Çdo gjë me, siç thaj shpreha doktor, gjella me krip, kripa me karar. Kripa me karar. Prandaj sa më shumë absolutisht, sa më shumë të keni kujdes me mënyrën se si ju ushqeheni, që këtu fillon çdo gjë. Pastaj është aktiviteti fizik, janë gjërat e tjera të cilat kemi folur dhe me doktorin. Mirë, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj ditën e sotme. Shpresoj t'ju kemi sërish me të tjera këshilla. Doktor, faleminderit që të kisha në studio. Faleminderit për këshillat që i dham në përgjithësi. Doktor, faleminderit që të kisha në studio. Faleminderit.